Po, a ke 2 qilla? Tash u skam lek me don vëlla. Se kuptoj këtë. Falas, falas, vetëm moj shënim. Okej. Ato Yldeta je një kështu, një personazh që i ke demonstruar binë tuaja djatha. Po. Unë do t'jep shek shill, kthejën qendër. Pra, bëhet më gjithë. Demonstro dhe ca të majta. Jo të majta, në qendër. Qendër. Që edhe tot të majtë edhe këto komunistat. A qartë? Kur të shohin, më shohin kështu si minat. A qartë. Po thonë është në qendër këtu. Të qendërzohen domethënë. Që qendërsohu pak. Do ta kem parasysh këtë. Edhe sarkazma, ti majtas... Të nderuar të leshikues, që sot do të qendërzohem. Nuk do jem më ekstrem i djathtë. Majtas nuk shkoj dot se s'm pret timon hiç, por do të qendërzohem. Do zbutem domethënë.